Faleminderit kryetar, sincerisht kur pinika moralizojnë kaq shumë, po ma kujtojnë vitin 1998 kur u shtoi ke Prishtina, Drenici jemi me ju. Po lypin sot me përkra kryeministrin. Shumë është e vërtet, me imli i tha kryeministrit, hajde shkojmë bashk. Qa për dënë ma shumë? Unë di qka kërkën ma shumë, kur me imli Krasniqi sot në sesionin i parë, hajde shkojmë bashk. Edhe gjumë pa lekën, hajde tha qumë shkojmë krejt deputet. Qka po kërkën ma shumë? Lede kërën i kemë për diplomaci, i lomë për... Po me ardhë deputet, të cilet, dhe i ridje e në konë aleonsë, MPDK, NLDK, se ju qështu jenë të formun, dhe më hobro mi ju një jenë, ovaloj, mi u shti, mi u qubre, në pastrim ki mek prap, qata jeni, së në roni, lavash, që thonë këta Shqipëris, tu në tjeni, bro mi ju një jeni, po e keni morë vetë vendusjen si lavash, a e shkojnë vetë vendusjen se pshijet gjithë shka që ka kena bo, keni orë prej neve, të rajë, i na jemë krenor për gjithë shka që kina bo. E ju jeni frikacoka, se jeni ik. Hajtë se më s'kina bo na i sandra, se përshku këtu po lomi. E na jemë shumë të lumë të rëdha ta dhe këta që na jemi pastru për juve. Ju kini menu që po pastru në ju. A në realitet, e na pastru na për i mbetjev si kur jo. Mbje kes që po më detyroni me u shprej. Po lene morë moralin, Drenici jemi me ty, Mitrovici jemi me ty, a njerëzit atjen pluma, njerëzit atjen mshiren e huligajve. Mos një more, mos luni me fatin e njerëzve. Të pakten, të regoni ku riz. Bënu pak ma dignitet shumë. Pranoni realitetin. Dhe ju në këtë mënyrë. Harroni, ka kalua jo e 98-ës. Faleminderit shumë, kryetar. Sinqerisht, me nivelin e tillë, unë s'merr na hiq. Sepse unë flas me fakte dhe argumente. Unë s'flas me gënjeshtra. Janë, shkoni, verifikoni, nësa ajo që a thuti është e vërtetë, unë sot jap dërheqje. Sot jap dërheqje. E para, e dyta, të fundi sigurisë, shumë temë që kësha dorë dhe është mirë që kë kuvend, shumë shpejt, të thrasë debat parlamentar lidur me fundin e sigurisë. Sepse po, duke e trajtu kështu FSK-n e policin e sigurin e Kosovës, jemë këtë gjendje të dhe njëmë sot. Mendima humanitare, me lëmosh. Sot, ti, deputete ndërume, nuk e din s'ku është fondi siguris. Qka është bo me atë fondi siguris? Unë flet ti për fondi siguris e i ki pak puca policinë veri. Unë flet ti për fondi siguris e i ki mjerim ushtarët e FSK-s. Unë flet ti për fondi siguris e ambasadat sot kanë qindra e mira policë e ushtarët.